السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sot do të paraqes disa nga citatet e Hazret Kalifit të dytë radhiyallahu anhu. Secila prej tyre është e veçuar dhe ka një këshill dhe një mësim në të. Disa gjëra Hazret Kalifi i dytë ka thënë edhe duke ju referuar Hazret Mesiut premtuar alayhi salatu wasalam. Mas pari do të tregoj diçka në lidhje me tabligun, pra në lidhje me thirrjen në rrugën e Zotit. Hazret Kalifi i dytë pas ndarjes së indizet të Pakistanit kishte dërguar një mesazh Gjeltse Salanës së Kadianit dhe banorëve të Kadianit u kishte tërhequr vëmendjen që ata të bëjnë tabligh. Detyra juaj është të bëni tabligh dhe në këtë drejtim duhet të përpiqeni shumë. Padyshim, Allahu i Madhërisëm i ka thënë Mesiut premtuar alayhi salatu wasalam përmes shpalljes që unë do të çojë mesazhin deri në skajet e botës dhe gjithashtu e premtoj që Zoti do të ruaj nderin e emrit tënd deri në fund të kësaj bote dhe thirrjen tënde do ta çojë deri në skajet e botës. Allahu i Madhërisëm vet ka premtuar që do ta përhap mesazhin e Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam, emrin e tij deri në skajet e botës. Ky është premtimi i hynor. Dhe këtë gjë ai në bazë të premtimit të tij po e përmbush këtë edhe do të vazhdoj ta përmbush inshallah taala. Por bashkë me këtë Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam ka porositur edhe antarët e xhamatit për tabligh që lexoni librat e mi, përfitoni nga ata dhe bëni tabligh për të tjerët, ashtu siç sahabët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam bënin. Sidoqoftë, edhe për të përfituar sa më shumë nga premtimet e Zotit të Madhërisëm, kemi nevojë të përpiqemi shumë. Premtimet ekzistojnë, por Zoti i Madhërisëm dëshiron që pranuesit e profetëve kanë përgjegjësi që ata të përpiqen edhe të japin kontributin e tyre në maksimum që të trashëgojnë bekimet e Zotit të Madhërisëm. Dhe kur ndodhin këto të dyja gjërat, atëherë
Allahu i madhrishëm sipas premtimit të tij तो अल्लाह ताला jep fryt të jashtëzakonshëm, rezultate të jashtëzakonshme në përpjekjet e besimtarëve dhe krijon mjete nga më të rejat të tabligut, siç shohim sot se Zoti sa shumë mjete na ka dhënë, mjete të reja na ka dhënë për tablig. Sidoqoftë, Hazrat Kalifi i dytë, unë do të paraqes atë pjesë të mesazhit të kalifit të dytë që ka lidhje me tabligun. Ai thot, duke u drejtuar banorëve të Kadianit, të cilët ishin shumë pak, edhe kishin shumë pak mjete atëherë. Edhe në këtë periudhë kalifi i dytë u bën thirrje për tablig me këto fjalë, duke i dhënë edhe kuraje, duke i dhënë zemër atyre që kishin mbetur në Kadian, të cilët ishin gjithsej 313. इस्लाम के Hazrat Kalifi i dytë tha, ज़माने का हवाला दिया। padyshim jeni të pakët, jeni vetëm 313 në Kadian, por mos harroni se kur Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam लेकिन आप इस बात को नहीं भूले होंगे kishte filluar detyrën me të cilën ishte ngarkuar nga Zoti i Madhrishëm, atëherë në Kadian ishin vetëm 2 ose 3 ahmedian. उस कादियान में अहमदियों की तादाद से 300 padyshim janë më shumë se sa 3. 300 Në kohën e Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam, popullsia e Kadianit ishte इस्लाम के दावे 1100. Kështu që proporcioni ishte një ahmediani ishte për 366 njerëz 366 है की होती है। në kohën e Mesiut premtuar alayhi salatu wassalam. Dhe në kohën tuaj, pra kalifi i dytë thot në mesazh, në këtë kohë nëse popullsia e Kadianit është 1200 कादियान की आबादी dhe numri juaj është 300 ose 313, do të thotë se një ahmedian është për 36 njerëz të tjerë. Kështu që në kohën e Mesiut premtuar alayhi salatu wassalam, kur Mesiu premtuar alayhi salam ka filluar punën e tij, forca juaj sot është 10 fish më shumë se sa e kohës se Mesiu të premtuar alayhi salatu wassalam. Edhe përveç kësaj, në kohën kur Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam ka filluar detyrën, atëherë jashtë Kadianit nuk kishte asnjë xhamat tonin. कादियान से बाहर Ndërsa tani kalifi i dytë thot tani që në Indi kemi më shumë se 20 xhamate në Kadian, në Indi. Dhe मुनज़्ज़म करना एक नए t'i mblidhni forcat e këtyre xhamateve dhe të përhapni mesazhin e Ahmediatit në të katërta anët e botës, kjo është detyra juaj. हिंदुस्तान के चारों गोशों में फैला दें। Ky proporcion sot ndoshta duhet jetë i Kadianit, nëse Ahmedianët sot janë në mira, edhe popullsia e Kadianit me siguri është më shumë, por këtë tani kemi më shumë mjete और अब तो वसाइल भी dhe më shumë rrugë komunikimi për ta përhapur mesazhin e Islamit të vërtet. Me bekimin e Zotit të Madhrishëm, बहुत ज़्यादा है। në Indi xhamati po njihet nëpërmjet mënyrave mjeteve të ndryshme dhe por edhe ata që punojnë, që shërbejnë, që janë të dedikuar misionarët, edhe ata edhe individualisht duhet të bëjnë përpjekje, बयान है duhet të shpejtojnë përpjekje individualisht. Ta kundërshtohen, rihen nga kundërshtarët. Megjithatë, हमारे भी पड़ती हैं। ne me urtësi duhet ta vjojmë detyrën e tabligut, बावजूद inshallah. हमने हिकमत से Këtë gjë तबलीग के काम duhet ta kenë parasysh edhe vendet e tjera të botës, që Allahu i Madhrishëm दुनिया के बाकी ममालिक को भी अपने सामने रखना चाहिए। na ka porositur për ta zgjeruar punën e tabligut dhe तबलीग के काम për ta bërë atë sa më mirë. करने Kjo është porosia e Zotit në Kur'anin famlar. Këtë e tha edhe Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam për këtë ishte urdhëruar. Por हाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, për këtë kemi nevojë të bëjmë strategjinë e duhur, लेकिन
planifikim të fortë इसके लिए në çdo vend e në çdo zonë në mënyrë që ta zgjerojmë tabligun ताकि dhe bashkë me tabligun kemi nevojë edhe ti përballojmë ata që antarësohen në xhamat. उन लोगों को संभालना भी एक बहुत बड़ा काम है। Disa vende bëhen tabligh, njerëzit antarësohen në xhamat, por बाज़ जगह तबलीग तो हो जाती है, xhamati nuk kujdeset mirë siç duhet për ta. Edhe kështu një pjesë e madhe e atyre të rinjve që antarësohen në xhamat kthehen, sidomos në për fshatra kur ahmedianët antarësohen, bëhen shumë antarësime, vinë kundërshtarët edhe i nxisin edhe i futin frikë në zemrat e tyre, edhe ata që janë të dobët, që janë frikacak lëkunden, edhe kthehen nga xhamati. Nëse organizatorët e xhamatit atje, ashtu siç kanë organizuar për tabligh, nuk bëjnë organizim të duhur edhe për mbajtjen e këtyre, atëherë njerëzit e tillë kthehen nga xhamati. Edhe alhamdulillah në Indi po bëhet tabligh në mënyrë të planifikuar. Tashmë ata kanë mjete të ndryshme, zyra e Islahu Irshadit, departamenti i Nurul Islamit, i cili bën përpjekje përmes telefonave, përmes gazetave, po ashtu edhe departamenti i Vakfe Gjadidit. Gjitha këto departamente, përgjegjësit e tyre, ata duhet të jenë në gatishmëri të shkojnë në çdo vend, në çdo fshat ku xhamati kundërshtohet, nëse ku ahmedianët kundërshtohen, bojkotohen nga kundërshtarët e tjerë, në vende të tjera, edhe sikur të ndodh kjo gjë në një fshat të vogël, përfaqësuesit zonal dhe kombëtar duhet të mbrin atje dhe duhet t'i takojnë ahmedianët e tillë që janë dhunuar. Edhe kështu duhet të ndodh edhe në vendet e Afrikës. Misionarët edhe përgjegjësit duhet të përpiqen që t'i forcojnë kontaktet e tyre, t'i japin zemër edhe atyre që janë antarësuar në xhamat, edhe të bëjnë planifikimin e duhur për t'i mbajtur ata në kornizën e xhamatit. Siç u kam treguar edhe në dars të Ramazanit, që edhe atje kundërshtarët e xhamatit mbrin menjëherë, kudo që xhamati mbrin, edhe kundërshtarët mbrin aty për t'i ngërmuar, për t'i nxitur ahmedianët e porsantarësuar që ata të largohen nga xhamati dhe u afutin frikë në zemrat e tyre. Kjo sigurisht është në ato vende sidomos ku bëhen shumë antarësime. Hazrat Kalifi dy tregon një ngjarje që është e Khwaja Kamaluddin Sahibit, i cili kishte bërë bejt në dorën e Mesihut Premtuar sallallahu alaihi wasallam, por në kohën e kalifatit të dytë ai ra në sprov dhe ju bashkua grupit të lahorive, madje u bë udhëheqës i tyre. Ai sidoqoftë ai donte udhëheqje gjë që e gjeti atje. Në lidhje me këtë, Hazrat Kalifi i dytë thotë që ai si e kishte rritur shtuar dijen e tij dhe ligjërata, cili ishte sekreti i ligjëratave të tij të efektshme. Hazrat Kalifi i dytë thotë, Khwaja Kamaluddin Sahibi ishte i suksesshëm në ligjëratat e tij, edhe sekreti i tij ishte që ai lexonte, studionte librat e Mesihut Premtuar sallallahu alaihi wasallam dhe përgatiste një temë dhe vinte në Kadian, bënte pyetje Hazrat Kalifit të parë, por edhe dietarëve të tjerë, dhe kështu e kompletonte temën që e niste. Edhe pastaj atë temë e merrte edhe shkonte në qytete të ndryshme të Indis edhe e mbante atë si ligjërat. Edhe shikonte sukses të madh. Edhe Khwaja Kamaluddin Sahibi vetë thoshte se nëse njeriu do të përgatisë të paktën 12 tema të tilla në çështje të caktuara, ai mund të shquhet shumë shpejt. Edhe vetë ai kishte përgatitur 7 ligjërata. Edhe më pas ai kishte shkuar në Angli, edhe por deri atëherë ai ishte bërë shumë i shquar. Hazrat Kalifi i dytë thotë
që nëse do të përgatisni qoftë një ligjërat të tillë, edhe nga që ju vetë përgatisni këtë, i mbani përmend gjitha argumentet, mund të bëni ndikim të fortë tek të tjerët. Pra, gjëja e parë që duhet të bëni është i lexoni literaturën e Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam, të përgatiteni për argumentet. Hazrat Kalifi gjithashtu thot se në kohët e lashta kështu ndodhte, mësuesi i gramatikës ishte ndryshe, mësuesi i matematikës ishte ndryshe, pra për çdo profesion kishte një mësues të tij. E njëjta është edhe sot. Sot është koha e specializimeve, sot është koha e shkencës dhe teknologjisë. Ligjëruesit duhet të jenë shumë të përgatitur në fushën e vet, edhe kur ata shkojnë në vende të ndryshme, duhet t'i mbajnë ato ligjërata, edhe dobia e kësaj do të jetë që ligjëruesit do të ligjërojnë sipas pikpamjes së xhamatit. Dhe ne duke qëndruar këtu në qendër do të dimë se çfarë po ligjërohet atje. Ata edhe mund të shtojnë disa gjëra duke shtuar sipas vendit edhe sipas kuvendit. Kjo është pra Hazuri thotë se kjo është metoda më e mirë për misionarët edhe për ata që bëjnë tabligh ose që kanë dëshirë për të shtuar dijen e tyre. Nëse do të përgatiten ligjërata të tilla, ata pra njerëz të tillë mund t'i mundin edhe profesorët të mëdhenj, dietarët e mëdhenj. Ditët e fundit edhe këtu u organizua një program mbase nga departamenti i tabligut, edhe në atë këtë program kishin marrë pjesë profesorë të ndryshëm edhe të fesë krishtere edhe të fesë hebraike. Një profesor i hebre ishte gjithashtu edhe shkrimtar i shumë librave. Ai ishte i pranishëm aty. Në këtë mbledhje një djalosh misionar i ri ka mbajtur një temë, një ligjërat, edhe profesori në fjalë hebre u ndikua mjaft. Edhe kur e mori fjalën, tha me mjeshtri disa gjëra, duke mbështetur, duke thënë pro islamin dhe pro kalifatit, mirë po ka thënë edhe disa gjëra me shumë dredhi kundër islamit. Më pas misionari në fjalë e mori fjalën dhe shumë mirë i dha kundër përgjigje. Edhe ky profesor më vonë erdhi dhe takoi mua, edhe më tha mua që ai misionari juaj i ri që ka shumë i zgjuar. Kështu që këta profesor të feve të ndryshme kështu argumentojnë muslimanët e tjerë, jo ahmedianë, dhe ata nuk kanë ndonjë përgjigje dhe kështu i mundin. Por ahmedianët kanë literaturën e Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam dhe para asaj askush nuk mund të qëndrojë. Ju me librat e Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam mund t'i mbyllni gojën çdo kujt. Kështu që është detyra jonë që ne ta lexojmë librat e tij në mënyrë që të shtojmë dijen tonë edhe gjithashtu të shtojmë spiritualitetin tonë. Se sa ishte dëshira tek njerëzit e parë të xhamatit për të bërë tabligh, Hazrat Kalifi i dytë thot që kur kam qenë i vogël, bashkë me disa shokë të mi kisha krijuar një komunitet edhe kishim nisur një revistë që e quajtëm Tashhizul Azhan. Edhe ndër shokët e mi ishte edhe Çodri Fateh Muhammad Sahab Sial. Ai më vonë do të bëjë edhe misionar, edhe do të shërbente edhe në Angli. Hazrat Kalifi do të thotë se vajza e tij është martuar me Çodri Abdullah Khan Sahibi, i cili është vëllai i Sir Zafrullah Khan Sahibit. Gruaja e Çodri Abdullah Khan Sahibit ose vajza e shokut tim një ditë më tha që kur ju e keni caktuar Nazire Ala, babain tim, ai shpesh në shtëpi ankohe duke thënë se unë e kam dedikuar jetën për tabligh, ndërsa Hazuri më lidhi me karigen, e kishte fjalën për një përgjegjësi me punë zyre. Pra, kjo ishte dëshira e tij për të bërë tabligh. Nga ana tjetër, unë shoh që në xhamat kemi edhe njerëz të cilët më shkruajnë
se nuk përvlerësohen misionarët. लिखते रहते हैं कि वाकई Pra, këtu kemi një mësim që duhet të ndjekim të parët tanë, duhet të kemi dëshirën e flakt për të bërë tabligh siç kanë pasur ata, dhe aq shumë e kanë pasur ata sa që kësaj i japin përparësi në vend që të shërbenin në përzyra. तरजीह दिया करते थे। Përveç kësaj, disa njerëz kërkojnë që ata të caktohen këtu në qendrën e xhamatit. आजकल यहाँ बाज़ दफ़ा ऐसा होता है, बाज़ लोग कहते हैं कि हमें मरकज़ में लगा दिया जाए। Por njëkohësisht इसके अलावा ये बात duhet të kemi parasysh që कि मुरब्बियान और मुबल्लिगीन को edhe xhamatet जमातों को जिस तरह देखना चाहिए, ashtu siç duhet të kujdesen për misionarët edhe muballighinët, nuk kujdesen. Pra, antarët e xhamatit nuk i vlerësojnë siç duhet misionarët e tyre, dhe vinë ankesa në lidhje me këtë nga disa vende. लेकिन इसके साथ ही ये बात ही मैं कहूँगा Megjithatë, dua të them edhe këtë, që edhe misionarët dhe muballighinët kanë përgjegjësi उन पर ये जिम्मेदारी që ata në xhamatet e tyre जमातों में të krijojnë dinjitetin e tyre रखने के लिए duke इल्मी और रूहानी e ngritur veten në dije edhe në spiritualitet. कोशिश करनी चाहिए। Aq lart sa që फर्द जमात को asnjë antar i xhamatit të mos guxojë të thot në një fjalë kundër tyre. Disa vende në disa përgjegjës thonë fjalë të patenja rreth misionarëve. Dhe aty ku misionari përpiqet të bëjë reform, ata filluan të flasin kundër tij, फिर कबूलियत दुआ का राज क्या है? duke treguar se cili është sekreti i pranimit të lutjeve. Hazret Kalifi i dytë thot në një vend, dhe duke u referuar Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam, आप फरमाते हैं Hazret Kalifi i dytë thot që Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम solli mrekullit इस किस्म के निशान दिखाने आए थे। të tilla që ai krijoi njerëzit एक मकसद था të cilët do të kishin përvojë në pranimin e lutjeve dhe të cilët do të shkaktonin revolucione të mëdha në botë. Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam tha, "Çu pesha bëruvi kar yek dua bashad." Edhe kjo do të thotë që atë që nuk mund të bëjë e gjithë bota, mund ta bëjë një lutje e vetme. Por kjo nuk do të thotë që Zoti i Madhrishëm është i obliguar ta përmbush çdo lutje. Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam, Mesiu premtuar alayhi salam i vdiq djali Mubarak Ahmedi, miku Molvi Abdul Karim sahibi. और ये भी आपका एक निशान है। Edhe pse ai kishte bërë lutje për të dy, por edhe kjo është një shenjë e tij, sepse Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam vet më përpara kishte njoftuar që Mirza Mubarak Ahmedi do të ndronte jetë që në vegjëli. Kështu që jo çdo lutje e pranohet dhe as çdo lutje refuzohet. Po, ajo lutje për të cilën Zoti i thotë që unë do ta pranoj, do të përmbushet patjetër, askush nuk mund ta pengojë atë. Pastaj duke treguar pikërisht këtë temë, pra temën e pranimit të lutjeve, Hazret Kalifi i dytë i jep përgjigje të një akuze të lahorive, të cilët kishin ngritur akuzën kundër kalifit të dytë që ishin përmbushur shenjat e Mesiut premtuar Islam tek ai apo jo. Edhe ai thot që Mesiu premtuar Islam ka ardhur si Mesih, edhe ai ka sjell shenja edhe të cilat do të përmbushen. Lahurit kanë të drejtë kur nëse thonë se këto shenja nuk po plotësohen përmes meje, por ata e kanë për obligim që ata përballë meje të ngrejnë liderin e tyre dhe të thonë se ky është ai lider
tek i cili po përmbushen shenjat e Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam edhe profecitë e tij. Nëse me të vërtet Zoti po pranon lutjet e tij dhe përmbush shenjat e Mesihut të premtuar alayhi salam tek ai, atëherë ne jemi të obliguar ta pranojmë atë. Edhe jemi të obliguar të pranojmë se kemi qenë gabim. Sepse ne të dy pranojmë vërtetësinë e Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam. Kështu që u thot lahorive Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam, mos bëni akuza që bien mbi Mesihun e premtuar alayhi salatu wassalam, të cilin ju e besoni se ai është mujaddid dhe ai ishte njëri prej Zotit. Kështu që e para që së pari nëse nuk do të më pranoni mua, nuk ka problem. Kjo është drejta juaj, por në vendin tim duhet ta sillni liderin tuaj edhe ta provoni se lutjet e tij do të pranohen dhe shenjat e Mesihut premtuar Islam, lutjet e Mesihut premtuar Islam përmbushen në përmes tij. Atëherë ne do ta pranojmë atë. Por nëse ju do të thoni se nuk po përmbushen shenjat e Mesihut premtuar Islam, as tek ju e as tek unë, atëherë kjo është akuzë kundër Mesihut premtuar Islam. Hazrat Kalifi i dytë thotë që shton që por njerëzit këta janë të tillë që as nuk duan ta dëgjojnë fjalën dhe mbyllin derën. Do t'ju tregoj edhe disa ngjarje të vogla, tregime të vogla që Kalifi i dytë radhiyallahu anhu ka treguar duke u referuar Mesihut premtuar Islam. Edhe një shembull është i një plake të kërrysur, pra një Mesihut premtuar Islam jep të shembullin e një plake e cila ishte aq e kërrysur sa që nga kurrizi i saj kishte dalë një gung. Dhe dikush e pyeti, a dëshiron që kurrizi jo të drejtohet ose gjithë njerëzit e tjerë të kërrysen si ti? Disa njerëz janë shumë ziliqar. Edhe ajo ishte e tillë edhe i përgjigjet, unë kam vite që jam e tillë edhe nuk mund të drejtohem dot. Kështu që më mirë të kryesen gjithë njerëzit e botës në mënyrë që edhe unë të qesh me ta dhe ta qetësoj veten. Pra ka njerëz të tillë të cilët janë kaq ziliqar sa që atyre nuk u intereson që ata të drejtohen, të rregullohen, por dëshirojnë që edhe të tjerët të futen në atë talashe, në atë vështirësi në cilat ata janë. Kështu që ne duhet të lutemi që ne të mbrojemi nga ziliqarat e tjerë dhe gjithashtu asnjëherë të mos bëhemi pjesë e ziliqarëve të tillë të cilët flasin në këtë mënyrë. Një tjetër tregim është një të verbri. Thot Mesihu premtuar alayhi salam tregonte që ishte një verbër i cili po bisedonte gjatë natës me dikë edhe një njeri tjetër i cili po përpiqej të flinte pengohe. Edhe ai i tha plakut këtij të verbri, ma mirë fli. Edhe i verbri i tha që fjetja ime është vetëm që unë të hesht, sepse unë nuk shoh. Edhe kështu që më mirë vetëm po pushoj, më mirë nuk po flas, kështu që kjo është për mua gjumë. Pra Hazrat Kalifi i dytë thot, Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam thoshte se kjo është edhe shembulli i besimtarit përballë vështirësive, përballë kundërshtimeve dhe bojkotimeve të kundërshtarëve, të cilët vinë edhe tentojnë ta vrasin, tentojnë ta lëndojnë atë. Edhe ai kështu u përgjigjet, duke thënë se un jam i vdekur në rrugën e Zotit. Un që kur e kam pranuar Islamin, fenë e vërtet, e kam sjell veten në rrugën e Zotit. Edhe un që atë ditë kam vdekur për hir të tij. Kështu që ju, duke më vrarë mua, asnjë dëm nuk do të më sillni. E i vetmi ndryshim që do të bëni është që më përpara kam nëse do të isha i vdekur por ecja në sipërfaqen e tokës, pas vrasjes sime unë do të jem i vdekur nën tokë. Ky është shembulli i besimtarit. Një tjetër shembull tregonte Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam dhe thoshte se një grua që ishte shumë koprace mori pjesë në një dasëm
dhe nusja e vllait të tij ishte bujare dhe ato të dyja marrin pjesë në një dasëm. Pra bujare ishte ajo, pra nusja ishte bujare në dhuradhënie. Dhe nusja, kjo gruaja jep 1 rupi si dhurat çiftit, ndërsa nusja jep 20 rupi. Kur ato kthehen, dikush e pyeti gruan që sa keni shpenzuar për dhuratën, edhe ajo thot, unë dhe nusja kemi shpenzuar 21 rupi. Kështu që disa njerëz që sakrifikojnë shumë në rrugë të Zotit, disa të tjerët përpiqen të etiketojnë vetes. Edhe në xhamatin ton, nëse ka njerëz të numëruar të cilët shpenzojnë në rrugën e Zotit shumë, i gjithë xhamati nëse dëshiron ta marrë këtë pra ndaj vetes, e njëjti shembull aplikohet te ta. Po ashtu ndodh që në disa vende të varfrit sakrifikohen shumë, ndërsa të pasurit që mund të sakrifikohen më shumë, ata në raport shkruajnë që xhamati ynë ka sakrifikuar kaq shumë para në rrugë të Zotit, ndërkohë e vërteta është që ata mund të sakrifikonin akoma më shumë. Një tjetër ngjarje tregoj që në një herë në një lojë futbolli ndoshta nuk ishin zbatuar traditat e xhamatit, traditat e fesë siç duhet, dhe Hazret Kalifi i dytë u bën vëretje dhe thot që shikoni, shakaja nuk është e ndaluar, është e lejuar. Edhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam bënte shaka, edhe Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam bënte shaka, edhe unë bëj shaka. Unë bëj shaka me fëmijët e mi, me gratë tona, me të afërmit e mi, por asnjëherë nuk nënçmoje. Asnjëherë nuk synojmë që të nënçmojmë dikë përmes shakave tona. Nëse rastësisht del në një fjalë nga goja e cila është nënçmuese, atëherë pendohemi dhe i kërkojmë falje Zotit, dhe këtë duhet ta bëjë çdo kush, sepse nganjëherë ndodh që përmes shakave dikush lëndohet edhe ne më vonë kuptojmë se kemi bërë gabim, atëherë duhet i kërkojmë shumë falje Zotit. Edhe Hazrat Kalifi i dytë duke ju referuar kësaj loje thot që në këtë loje janë bërë disa shaka që nuk ishin të denja. Edhe Kalifi i dytë thot se unë nuk them se mos bëni shaka. Bëni shaka, luani, por bazi barish baba hambazi. Është një shprehje në gjuhën perse, do të thotë nëse loja është lojë, shumë mirë, por nëse do të fillosh të luash me mjekrën e babait, kjo nuk është e lejuar. Domethënë nëse do të fillosh të luash me nderin e babait, kjo nuk është e lejuar. Pra, pozitën që e i takon Zotit, jepja Zotit. Pozita që i takon futbollit, atë pozitë jepja një futbollit. Pozitën e mbrëmjeve poetike, jepja një mbrëmjeve të poetike. Pozitën e profecive, jepja një profecive. Kështu që nëse keni dëshirë të bëni shaka edhe të përqeshni, atëherë shkoni në Lahore, edhe aty organizohen mbrëmje poetike për ditë, për natë, dhe aty poetët hahen me njëri tjetrin me fjalë poetike, me përmes gojtarisë të tyre, dhe edhe ju bashkohuni me të, edhe nëse do të bëni këtë gjë që keni bërë atje, njerëzit në fundit do të thonë se banorët e Lahorit kanë bërë shaka. Nuk do të thonë se ahmedianët kanë bërë shaka. Por nëse këtë gjë ju do të bëni jo atë që do të bëni atje, por edhe 1/10 e asaj që do të bëni atje këtu në Kadian ose edhe në Rabwa, pra në një qendër të xhamatit, atëherë njerëzit do të thonë se ahmedianët e kanë bërë këtë gjë. Tani nuk është vetëm fjala për Kadianin apo për Rabwan, por në të gjitha vendet ku xhamati organizon
lojra ose evente të tilla, atëherë ahmadianët duhet të ruajnë dinjitetin e tyre në mënyrë që askush të mos flas kundër xhamatit, të mos e marrë në përgojë emrin e xhamatit. Në mbledhjet tona, në mbrëmjet tona, ne duhet ta ruajmë identitetin dhe dinjitetin e xhamatit. Gjithnjë duhet të kemi parasysh që dinjitetin e xhamatit. Kështu që këto ishin disa fjalë që kisha zgjedhur për ju sot. Janë shumë mësimdhënëse, ne duhet i kemi parasysh këto gjëra. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.